Përfaqësues të shoqërisë civile u përplasën me policinë, pasi kundërshtojnë ndërtimin e këndit të lojrave te parku i liçenit. Ashtu siç kishin paralajmëruar, aktivistët prishën rrethimin e projektit, ndërkohë që të paktën 10 prej tyre u shoqëruan në komisariat. Më pas aktivistët janë zhvendosur përpara Bashkisë së Tiranës. Në parku në Tiranë kemi deri në 15 projekte. Një, këndi lojrave që sa ka vendin atë park, se duhet kishe 10 parke që mund të bëjë një këndi lojra bënda parkut, pa i park të dashë qytetarë ndërtohet për t'i shërbyer 4 kullave që ngrihen në branda gardës. Debati për ngritjen e këndit të lojrave për fëmijët nisi disa ditë më parë, kur projekti u lajmërua nga kryetari i bashkisë Erjon Veliaj. Krahas shoqërisë civile kundër projektit doli dhe opozita, ndërkohë që është bërë një kallëzim penal në prokurorinë e Tiranës. Këshilltarë të Partisë Demokratike e denoncuan këtë duke e quajtur si akt të paligjshëm e korruptiv. Kreu i këshilltarëve të Partisë Demokratike Leonard Dolli tha se Veliaj mendon se është mbi ligjin, por nuk do të mund ta kalojë projektin.